Dhe me siguri që duke i ditur bombardimet që NATO-ja në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës i bën ndaj Serbisë, ndaj forcave ushtarake dhe paramilitarë dhe policore të Serbisë, duke i ditur që NATO-ja në krye me Shtetet e Bashkuara të Amerikës na ndihmoi që ta fitojmë fillimisht të çlirohemi nga Serbia, por edhe të shpallim shtetin e pavarur të Kosovës, sepse të gjithë e dimë, pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne mund ta shpallnim Kosovën Republikë secilën ditë, se dini që kemi shpallur edhe më herët, pas Shqipëria nuk na ka pranuar sa unë e di. Dhe mbledhi është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ne na konsiderojnë tani që përmes ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës po e luajnë, themi, lojën e tyre të ndikimit në Ballkan, edhe pse në prizmin tim po e marrin shumë me të mirë Serbinë për shkak të ndikimit të Rusisë që e ka në këtë shtet, themi kështu, tepër të çuditshëm, tepër destabilizues, i cili me qindra herë kemi thënë, po e përsërisim edhe një herë, duhet t'i ndajë rrugët, o është me Bashkimin Evropian, o është me Shtetet Demokratike të Bashkimit Evropian, o është me Rusinë dhe është me presidentin e tyre, i cili është duke shkaktuar me këto deklarata që bën Vučić. Kujt i bën presion ndërkombëtarve apo i bën dëm pozitës së tij në këtë rast? Jo, i bën dëm opozitës, sepse ndërkombëtarve çfarë mund t'ju bëj Vučić? Vučić është i rëndësishëm vetëm brenda Serbisë dhe mund të jetë i rëndësishëm në këtë insistim, themi kështu, të shteteve evropiane, të SBA-ve për normalizimin e raporteve, gjë që është në mes të Serbisë dhe Kosovës, respektivisht Kosovës dhe Serbisë, gjë që është normale që të kërkon secili shtet që të normalizohet situata aq sa është e mundshme, sepse ne nuk duhet të jemi në kthefra të një ekseseve që mund të sjellin në veri të Kosovës, të një lufte të ngrime apo themi kështu të një situate të tensionuar, sepse nuk i konvenon askujt. Dhe duke e ditur se Serbia mund të eskaloj, dhe thët situata qëfar din të bëj me vokimin e rrugëve dhe gjërat të tjera në verinë e Kosovës, dhe duke e ditur se i kontrolon gjithë ata paramilitarë, struktura paralele që janë Kosovë, por që edhe i lejon baza ushtarake, dhe thët të Rusi që gjindën në Nishë dhe në vendet të tjera të Serbisë, dhe thët ne kemi njësi paramilitare ruse që bashkëveprojnë me, themi, me ushtrinë dhe me paramilitarë sërbë, të cilë ko pas kohë, si pas informatave tona që i kemë shërbimeve të zbulimit, ata hynë edhe në pjesën veriore të Kosovës, dhe thot janë dy njësi të Rusisë që veprojnë në teritorin e Serbisë, por që fare letë mund të infiltrojnë edhe në verin e Kosovës dhe që të shkaktojnë incidente. Të incidente nuk i konvenojnë askush, por askush nuk dënë që deri sa të përfundoj lufta në Ukrajinë, kemi të themi një konfrontim tepër të madh me Serbinë, sepse gjërat po dihen. Serbia po dihet që është duke u thyer, është me Evropën, është me Rusinë.